Mbi 30% e bizneseve të hotelerisë rrezikohen të mbyllen nëse tarifat e energjisë elektrike rriten për 15%. Kështu të paktën thon nga ODA e hotelerisë, e cila nuk e përjashton as mundësin e protestës. Por nuk përjashtohet mundësia, dhe të në qovë se është disponimi, sepse këtu gati së shmet kurzat, dhe të nuk gati bëj me fitim. Këto të gati bëj a me met në gjall a jo. Shtrengtimi mundshëm i tarifave rrezikon të shtrengtoj edhe çmimet e produkteve. Kjo çdo rritje e çmimit të energjisë elektrike ndikon drejt për drejt në rritjen e kostës së prodhimit. Ngritja e kostës së prodhimit reflektohet te produkti final, te çmimi i produktit final. Dhe këtë produkt final, në këtë çmim të ngritur e blen konsumatori, blen qytetari jon. Përveç që qytetari përmerr një produkt me çmim të ngritur, domthonë ekziston rreziku që produktet tona mund ta gjejnë veten tregun e Kosovës. Vendimi për tarifat e reja të energjisë elektrike pritet të merret javën e ardhshme.